Kriporja më e vjetër e mbetur në Shqipëri, në zonën e Karpenit në Kavaj, është ndërtuar rreth vitit 1453, kur Osmanët ende nuk ishin mbritur në Shqipëri, është ndërtuar nga venedikasit fillimisht, më pas u bë osmane, quhet ende depoja e Kripës, është shumë interesante, sepse është ndoshta një prej godinave më të vjetra në Shqipëri, rreth 570 vjeçare dhe një 540 vjeçare, dhe ka strukturën që ka pasur dikur me përjashtim të çatisë që ka rënë vitet e fundit. Dera është e mbyllur, por ju mund ta shihni më saktësisht në vitet, pra në shekullin e 15, në fund të shekullit 14, fillim shekullit 15, venecianët përcaktuan 3 prioritete të tregtisë në Bregdetin shqiptar: lëkura, tregtinë e lëkurëve, tregtinë e vajit ullirit dhe tregtinë e Kripës. Kjo është kriporja më e vjetër e mbetur në Shqipëri në një sër kriporesh dhe ka qenë magazina e portit. Deti vinte deri këtu, godina ka strukturën hyrëse osmane të ndërtuar më pas dhe harkun e madh venecian me gjithë shënimin sipër, ndërsa këtu brenda mund të futem në pjesën e brendshme të kripores për ta parë se si ka mbetur tani. Është një prej godinave historike, ndoshta nga më të vjetrat Shqipëria s'ka shumë godina tilla, dhe është sot një monument i rrallë, shiheni me dron pamjen e brendshme këtu ku jam unë.